Përplasja politike dhe juridike për mandatin e deputete socialiste dhe ish-ministres Olta Gjaçka është kthyer në një serial në skenën politike shqiptare. Gjithçka filloi me një vendim të Komitetit të Investimeve Strategjike më 29 mars të vitit 2021 për të shpallur investitor strategjik kompaninë bashkëshortit të Olta Gjaçkës Artan Gaçit AGTC për një resort luksoz në Gjilek të Himarës. Një vit më vonë, në vendim të Këshillit të Ministrave, pjesë të cilës ishte edhe vet Olta Gjaçka si ministre e jashtme, miraton dhënien e bregdetit përpara hotelit në Gjilek, Drimadhes Luxury Suites, për 30 vjet. Pak muaj më vonë, Edi Rama, së bashku me Olta Gjaçkën, dolën në konferencë për mediet duke sqaruar se investimi strategjik po bëhet në një prom private dhe s'ka asnjë shkelje apo konflikt interesi, pasi po e ndërton vetëm bashkëshorti si biznesmen. Subjektin fjalë është një subjekt i përbër nga disa komponent, një nga cilët është bashkëshorti ministres dhe ka një pronë private, si mira e mira tjerë, ndryshe nga mira e mira tjerë nuk mund të marrin të shfrytëzojnë plazhin për balë pronës private? Kjo duhet të thënë? Nëse ju do më thonit një centimetër katror tokë publike, një lek para publike, përfituar nga unë apo nga bashkëshorti im, patjetër do t'ju jepja edhe përgjigje nëse i kemi pasuritë e ndara apo i kemi të përbashkëta. Opozita këtë e konsideroi konflikt të hapur interesi, por Partia Demokratike, njëra me vulë, tjetra pa vulë, dorëzuan dy paditë të ndryshme, njëra me iniciatora Gron Shehajn e Sali Berishës, tjetra me gazmen të bardhin e Lulzim Bashës në gjykatën kushtetuese. Deputetja Olta Gjaçka gëzon njëkohësisht edhe statusin e investitorit strategjik mbi bazën e një ligji të miratuar prej saj dhe bashkëshortit saj kur ai ishte deputet për një investim në Himar me vlerë 5.5 milion euro. Nuk mund të jetë edhe deputete edhe pronare plazhit publik. Gjykata kushtetuese pranoi vetëm padinë e Partisë Demokratike të Lulzim Bashës, duke vendosur më 23 janar të 2023-shit se duhet ajo të shprehet për mandatin e Olta Gjaçkës, ndaj dhe urdhëroi kuvendin t'ia dërgoj për shqyrtim, duke zgjidhur konfliktin e kompetencave ndërmjet kuvendit të Shqipërisë dhe subjektit kushtetues në konflikt. Përkundër këtij vendimi, kuvendi shkeli çdo afat me majorancën socialiste që e mbajti të bllokuar për më shumë se një vit. Pas një kallëzimi të ish-kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri, SPAKU arrestoi kryebashkiakun në detyrë të Himarës Jorgo Goro për hotelin e Artan Gaçit në Gjilek. Sipas hetimeve të prokurorisë së posaçme SPAK, Goro së bashku me zyrtar të tjerë të bashkisë së Himarës e kadastrës së Vlorës kishin tjetërsuar dy prona me nga 5.000 metër katror secila për llogaritë investitorit Artan Gaçi. Më pas, kuvendi u mblodh më 11 prill të këtij viti duke votuar kundër dërgimit të vendimit të mandatit të Olta Gjaçkës në gjykatën kushtetuese. Mbyllet votimi. 39 vota pro, abstenim asnjë, 72 kundër, projekt vendimi nuk miratohet. Këtu mbyllet procesi i votimit. Në atë seancë, Gjaçka mbrojti veten duke theksuar se së bashku me bashkëshortin nuk ka përfituar asgjë nga shteti apo qeveria shqiptare. As kam ushtruar influencën time për të përfituar asgjë nga ato që janë bërë faktet kryera si përfitime, as në fakt nuk kam përfituar asgjë prej tyre, sepse janë thjesht pifje të pavërteta. Më vonë, në një studio televizive, ajo deklaroi se përdorimi i bregdetit për para hotelit ishte për të parandaluar njerëz nga mali të ngulur çadrat, një shprehje që bëri zhurmë duke u konsideruar raciste. Për të mos ardhur dikush nga mali dhe të vërë çadrat në plazh kur ti ke një investim të një niveli të caktuar i cili prodhon ekonomi, turizëm etj. Ojta, kështu si ti e shtron. Megjithatë, pas një padije të dytë të kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmen të Bardhi, gjykata kushtetuese në Korrik vendosi të rrëzojë vendimin e kuvendit, duke urdhëruar sërish dërgimin e mandatit të Olta Gjaçkës pranë kësaj gjykate. Kryetarja Holta Zaçaj e konsideroi të papranueshme dhe antikushtetues refuzimin e majorancës socialiste. Kjo do të thotë se kuvendi, deputetët e tij, duhet të votojnë në përputhje me urdhrimin e gjykatës, pasi ky votim nuk është një procedurë zakonshme parlamentare. Dhe si e tillë, nuk ka të bëjë me parimin e mandatit jo detyrues të deputetit.
Pak javë më vonë, ish-kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Bledi Çuçi, paralajmëroi me një kushtetutë në dorë se deputetët socialistë do të votojnë si çdo qefi, pasi gjykata kushtetuese nuk ua imponon dot votën. Nuk kemi frikë, jam i pavarur, do votoj si të mandoj mendja mua. Por, me mbledhjen e Këshillit të Legjislacionit në fund të gushtit, majoranca socialiste duket se ka bërë kthesë. Së bashku me opozitën u ra dakord që vendimi i dytë i gjykatës kushtetuese të dërgohet në kuvend për të zbatuar në seancën plenare të 12 shtatorit. Përpara Gjaçkës, Partia Socialiste ka pasur dy precedent. Precedenti i parë është ai i Ilir Beqajt. Në vitin 2011, ati u hoq mandati i deputetit, pasi një kompani e drejtuar prej tij kishte përfituar tendera për pajisjen me kompjutera për institucionet në Durrës. Ndërsa në vitin 2016, ju hoq mandati deputetit Koço Kokdhima, ky i fundit kishte përfituar fonde publike përmes kompanisë së tij Abisnet gjatë kohës që ishte deputet. Të dyve, mandati ju hoq nga gjykata kushtetuese dhe Partia Socialiste, si në opozitë edhe në majorancë, u detyrua të zbatoj vendimin.